Presidenti francez Emmanuel Macron tha të mërkurën se Kina ka një rol të madh në gjetjen e një rruge drejt paqes në Ukrainë, teksa nisi vizitën tretditore në Pekin. Duke folur në një mbledhje të komunitetit francez në Pekin përpara takimit me udhëhecin kinez Xi Jinping, Macron tha se Franca po kërkon të punojë me Kinën në këtë përgjegjësi të përbashkët për paqen dhe stabilitetin në Ukrainë. Veç Macronit në takimin e nesër me Xi do të marrë pjesë edhe presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Ata pritet të takojnë edhe kryeministrin kinez Li Xiang, ndërsa mbrëmjen e 6 prillit do të marrin pjesë në një darkë shtetërore. Diskutimet midis Macron, Xi dhe von der Leyen do të fokusohen kryesisht në luftën në Ukrainë, tregti dhe ndryshimet klimatike. Von der Leyen e ka paralajmëruar në fund të marsit Pekinin se qasja e tyre ndaj pushtimit të paprovokuar të Ukrainës nga Rusia do të jetë faktor vendimtar në formësimin e marrëdhënieve mes Kinës dhe Evropës. Edhe pse Pekini thotë se mban qendrim neutral ndaj luftës në Ukrainë, vizita e Xi me presidentin rus Vladimir Putin në Moskë 2 javë më parë dërgoi një mesazh partneriteti mes dy vendeve. Kina shihet si i vetmi vend që mund të hap kanale komunikimi për të gjitha palët në konflikt dhe të ushtroj presion diplomatik efektiv ndaj Putin. Presidenti francez dëshiron të qëndroj i palëkundur në çështjen e Ukrainës, duke mbajtur një qëndrim pragmatik francez i përshkruar si një rrugë tjetër. Ndryshe nga tonet e drejtë për drejta konfrontuese që dëgjohen shpesh nga Shtetet e Bashkuara, tha një zyrtar për agjencinë franceze të lajmeve.